çështja e punës komisionit hetimor, më duhet të bëj një sqarim para se të hyj në substancë të raportit. Kryesuesi i komisionit, zoti Beqa, e tha që unë jam zëvendësuar nga seanca plenare. Në fakt, para konstituimit të komisionit hetimor, kam dhënë dorëheqje, sepse gabimin e njëjtë e ka bërë zoti Regjaj në media, dhe këtë dorëheqje kam bërë për shkak të mos pajtimit të formës së formimit të këtij komisioni jashtëzakonisht të rëndësishëm. Diskutimin grupin parlamentar të lëvizjes vetëvendosje për këtë çështje është bërë për caktimin e antarëve në komision. Dhe në vazhdimësi të sabotimit të kërkesës sime të shkurtit të vitit të kaluar, do të thotë një vit më parë, për formimin e komisionit hetimor për shqyrtimin e privatizimit, jam anashkaluar nga ushtrusja e detyrës duke mbivendosur zotin Muja si zëvendës kryesues të komisionit hetimor. Do të thotë qartazi, janë vendosur njerëzit në komision hetimor që nuk kanë pas asnjë lidhje lidhur me këtë proces. Tani, për hir të vërtetësisë, çështjen e privatizimit të distribucionit të energjisë elektrike dhe zhvillimit sektorin energjetik, unë e kam përcjellur për më shumë se 10 vite. Kam dokumentacion shkruar drejt ministrit të atëhershëm Besim Beqaj për gabimet e rënda që janë bërë në procesin e privatizimit të distribucionit të energjisë elektrike. Dhe rrjedhimisht, ky raport mendoj që ka bërë një kamuflim duke mos u lëshuar në përgjithsinë institucionale në dëmtimin e rënd që ju ka bo interesit publik në përmjet privatizimit. Kur po ndëgjoj antarët e komisionit duke referu aspektet përmbajtësore të raportit, janë konstatime gazetareske të debateve televizive. Dhe me këtë ardhim duhet të them që ajo arsye për cilën unë kam dhënë dorëheqje është pikërisht që të mos jem pjesë e një komisioni cili në fund vije me një raport i cili realisht është përmbledhje e informacioneve dhe interpretim i procesit në për cilin ka kalu sektori energjetik. Por skandali është mbi faktin që askujt nuk i përshkruhet përgjegjësia dhe komisionet parlamentare nuk duhet të jenë sa për sy e faqe. Më lejoni të fokusohem në mënyrë specifike të privatizimit distribucionit. 26.3 milion është privatizuar i gjithë distribucioni, përfshirë edhe 4 mikrohidrocentrale mbrenda aty. Dhe për ata të cilët duan të kuptojnë thellësinë e krimit ekonomik që ka ndodhur këtu, po flasim për shpërndarjen e energjisë, jo për gjenerimin e energjisë elektrike. Është privatizuar rrjeti i distribucionit të tensionit të ulët, ku janë përfshi përkundër rekomandimit të këshilltarit ndërkombëtar të transaksionit, IFC-së, që këto 4 mikrohidrocentrale të mos përfshihen në kontratë, janë përfshirë. Dhe sot vazhdojnë të jenë pjesë e distribucionit kapacitetet gjeneruese në Republikën tonë. Trysnia që është bërë mbi sistemin e drejtësisë, që kjo gjë të mos sqarohet deri në fund, ka ardhur deri tek pragu i vjetërsimit të lëndës dhe lirimit të përgjegjësve për këtë krim ekonomik që ka ndodhur këtu. Unë shpresoj që një ditë në këtë tokë do të lind një prokuror i guximshëm ose një prokurore e guximshme që do i jep fund përgjithmonë bulimit krimeve ekonomike në këtë vend. Shteti ynë fqin, Macedonia e Veriut, shteti ynë fqin, Mali i Zi, në të njëjtën periudhë kohore, kanë bërë pjesërisht privatizimin e distribucioneve me qindra miliona euro. Në rastin e Macedonisë Veriut, nëse nuk gabojmë, është diku mbi 400 milion euro. Kosova ka bërë për 26.3, jo 26.4, 26.3 dhe me asetet të transferuara, vetëm për orë digitale mbi 9 milion të blera paraprakisht nga Keku, që do të 26.3 minus 9 automatikisht. Mos flasim për materialet rezervë që janë gjetë në depot e distribucionit të cilat kanë 10 herë fishin e shumës të privatizuar. Kalimi i këti komisioni me kaq lehtësi mbi krimin që ju ka bërë Kosova,
është absolutisht i papranueshëm. Ky raport është vetëm sa për sy e faqe. Asnjë vlerë tjetër nuk e ka. Nëse kryesuesi dhe antarët e komisionit nuk përshkruajnë përgjegjësin nga të gjeturat, atëherë i bie që ne këtu si legjislacion me votimin për këtë raport e legjitimojmë krimin ekonomik që i ka ndodhur Kosovës dhe transferin e monopolit të vetëm natyror të distribucionit në dorë të privatit. Në këtë rast, Shqipëria ka vepru në mënyrën më të mirë të mundshme. Ka këthy distribucionin në menaxhim publik, duke e këthyër nga qezi, sepse ka po qartazi që nuk mund të ketë monopol natyror, si që është distribucioni në menaxhim të një kompanije private e cila punon vetëm për interesin e vetë. Çështja e fundit që dua të them është që pas privatizimit ka vazhduar krimi ekonomik. Në vend se të lëvrohen investimet mbi 300 milion të zotuara në momentin e privatizimit, e që do duhet të vazhdoheshin në vazhdimësi për të arritë efikasitetin, nivelin e energjisë kualitative, cilësore tek qytetari. Në Malishev, sot tensioni nuk është as në 140 volt. Prej 220-ve, kompanit anvisrit në drenicë, në qendër drenicës, përfshirë Malishevën, nuk janë gjendje me operu, sot në vitin 2023, janë detyruar me investu me qindra mija euro për mimojt tensionin stabil për teknologjin që kanë ata aty. Dhe tjetra që duket e mshehur mrenda, përveç asoj në veri që kemi pagu në vazhdimësi për shpenzimet në për qytetarët, është investimi i sektorit privat në kapacitetet e reja, trafët e reja, zgjatimin e rrjetit, të cilat i bëjnë me investime vetanake dhe në fund janë të detyruar që t'i nënshkruajnë operatorit si pronë e tyre, e ata në fund të raportojnë te rregullatori sikur investime të tyre. Ky është krem që po vazhdon me ndodhur në Kosovë duke manipuluar mundësin që ju kemi dhonë edhe mbrojtjen, që se kuptoj pse, përvec se nëse dikush vazhdon me imbush gjepat e tyre, duke dëmtu interesin e qytetarit dhe sektorit privat.